më të mira, të vërteta, të sinqerta, janë fjalët e Allahut, të cilat gjenden në librin e tij famëlart Kur'anin. Kurse udhëzimi më i mirë, më i sakt është i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E veprat më të këqija, të kota, të gabuarat dhe të sherrit janë ata të cilat njerëzit i shpikin e më pastaj i konsiderojnë pjesë të Islamit dhe me ta përpiqen që ta adhurojnë Allahun. Por veprat të tilla quhen risi, bidate, ata çojnë në humbje, Allahu ato nuk i pranon. E më pastaj humbja çon në zjarrin e xhehenemit, Allahu të gjithëve nga ai na mbroftë. Vëllezër të dashur në Islam, profeti jon Muhamedi alayhis salam ka pasur disa djem, ka pasur 3 djem. Për një prej tyre kur vdiq, ishte pak më i rritur se të tjerët Ibrahimi, Muhamedit alayhis salam i shpërthyen lot nga syt dhe pastaj i tha këto fjalë: Innal ayna la tadma wal qalba la yahzan wa inna ala firaqika ya Ibrahimu la mahzunun wala naqulu illa ma yurdi rabbana. Tha Muhamedi alayhis salam, syt po lëtojnë, zemra ka mërzi, e ne për ndarjen tënde do Ibrahim jemi të pikluar. Ne themi vëllezër për muajin e bekuar të Ramazanit i cili kaloi aq shpejt, syt me të vërtet janë të përlotur, zemrat e kanë mërzin në mbrendin e saj, dhe ne jemi me të vërtet të mërzitur, të brengosur, të pikluar për kalimin e muajit të bekuar të Ramazanit. E si mos jemi vëllezër të dashur ku jetuam me një muaj në të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala të gjitha mirësit, begatit, dhuntit e tia i derdhin mbi robët e tij të sinqert, besimtarët musliman, ku Allahu xhelleshanu për hir të këtij muajit dhe me shenjë nderimi dhe madhërimi ndaj këtij muaji i hapi edhe dyrët e qiellit, dyrët e xhenetit dhe i mbylli dyrët e xhenemit. Ky ishte muaji në të cilin apo muaji i vetmi në të cilin shejtanat vendohen në pranga. Ky ishte muaji në të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala mira kokra të besimtarve i shpëton nga zjarri i xhenemit, me fjalë tjera u ashlin emrat e tyre dhe këto më nuk do të hinë në xhenet. Kjo ndodhte dhe ndodhen në muajin e bekuar të Ramazanit, ku në çdo natë Allahu xhelleshanuhu shpëton besimtar nga zjarri i xhenemit. Po vëllezër të dashur, si mos brengosemi, ku nuk e dim vallahe a do të arrim muajin tjetër, muajin e Ramazanit të ardhshëm, a nuk do të arrim. E si mos brengosemi kur secili prej neve i kthehet vetes së tij veprave që i ka bërë dhe e vendon në test çdo vepër që e ka bërë. E vendon në një test adhurimin, agjerimin, të gjitha veprat dhe thot, a ishin me të vërtet këto për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala apo nuk ishin për hir të Allahut xhelleshanuhu. Kjo është puna dhe hobi çdo besimtari që të mirret me një gjë të tillë. A na ka pranuar Allahu subhanahu wa ta'ala agjerimin apo nuk na ka pranuar? A na pranoi Allahu xhelleshanuhu ibadetet, namazet, agjerimin, sakrificat qera apo nuk na ka pranuar? Hinë të gjithë njerëzit në muajin e bekuar të Ramazanit dhe më në fund dolën njerëzit në di grupe. Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë muaj i ndau njerëzit në di grupe, ku thot Allahu shkurt në Kur'an, feminhum shaqiyyun wa sa'id, dhe prej tyre kishte shaqi, të dështuar, vepërkëqi, dhe kishte sa'id, dhe kishte të lumtur, dhe kishte vepër mirë. Vepër mirë që janë ata të cilët vëllezër me padurim e pritin këtë muaj, dhe me njëherë në fillim ju përveshën punës, ju përveshën agjerimit, leximit të Kuranit, përmendjes së Allahut subhanahu wa ta'ala, nxitimin për në shtëpijat e Allahut të xhelleshanuhu, duke bë namaz, duke përmend Allahun, duke lexuar Kur'an,
duke bërë vepra të mira, duke dhënë iftare, duke nxjerrë zekatin, po ashtu edhe zekatin e fitrit, dhe këto janë ato të cilët nxitojnë në vepra të mira për me e kënaq Allahun subhanahu wa taala. Këto janë të gëzuarit dhe nuk ka më mirë se të jesh fitimtari muajit të bekuar të Ramazanit, dhe nuk ka më mirë se me qenë besim drejt musliman i vërtet. E shëki janë ato të cilët as pak nuk ju interesoj se ka hyrë muaji i bekuar i Ramazanit. Programin e tira ato fare nuk e ndryshuan, knatësit, epshin e tire e knaqen një lloj. As pak ato nuk ju kthin rrugës e Allahut të xhelleshanuhu, ato as pak nuk e ditën që kjo është muaji i faljes, muaji i mëshirës, muaji i shpëtimit nga zjarri i xhenemit. Këto janë të dështuarit. Prandaj ne lutim Allahun xhelleshanu që të jemi prej grupit i cili është i shpëtuar. Po vëllezër të dashur, ky është muaji i madh. Ja pra sa na ka ngelur nga ky muaj, na ka ngelur edhe një apo dy ditë. Pastaj Allahu subhanahu wa taala të gjitha këto veprat tona i merr dhe ai e din më së miri se kush kanë qenë të sinqertat dhe kush nuk kanë qenë të sinqertat. Vëllezër të dashur, dinja se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam çka tha në një hadith, në të cilin hadith Muhamedi alayhi salam ishte duke hipur në mimber dhe tha një prej herëve, tha 3 herë amin, njënën tha amin, e atëhere kur e pyetën sahabët përse, tha raghima anfu mri'in wa fi riwayat rajulin man dakhala alayhi Ramadan thumma salakh falam yughfar lah. Pejgamberi alayhi salam tha, ka me qenë imposhtur, ka me ecë fytyra hunda për toke, dhe me thonë në çmim i madh. Kujt tha një Resul Allah, ai person i cili jetoj në muajin e bekuar të Ramazanit, filloi muaji i bekuar i Ramazanit dhe përfundoi dhe ki asgjë nuk bëri që Allahu xhelleshanuhu t'ia fal mëkatet tia. Vëllezër të dashur, shiqoni ky muaj madhështor, a e dini sa prej njerëzve në mesin ton që nuk janë sot, që kanë qenë në muajin në Ramazanin e kaluar, por e njëjta do të ndodhe edhe me Ramazanin e ardhshëm. Prandaj vëllezër, muaji i bekuar i Ramazanit ishte një test i madh, ishte një sprov dhe një provim i madh për neve. Tash secili prej neve le t'i kthehet vetes së tij, ose duke menduar dhe analizuar, por nëse ka nevojë edhe duke shkruar me e marr lapsin e tij, ato veprat të cilat une u betova apo i thash vetes time, mora guximin dhe mora hapin që t'i kri të gjitha ato në muajin e Ramazanit. A i përfundova, nuk e përfundova. Sa herë lexova Kur'anin, sa herë kam përmend Allahun xhelleshanuhu, sa namaze kam fal me xhamat, sa taravia i kam fal e kështu me radhë. Prandaj jepja fjalën Allahu xhelleshanuhu që ta shton jetën edhe në vitin e ardhshëm të arrish këtë muaj, por jo si ki vit me vepra më të shumta, për arsye se thot Allahu subhanahu wa taala, yuqallibu Allahu al-layla wan-nahar inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Allahu është ai i cili e rrotullon natën edhe ditën, pas natës e sjell ditën, pas një viti vin viti tjetër. A thot Allahu xhelleshanu, që vëllezër, tu Allahu i ka nda një grup robt e tij të sinqert, i ka klasifikuar Allahu xhelleshanu dhe thot inna fi dhalika la'ibra. Këtu thotosh Allahu xhelleshanu një fakt, një argument, është një dëshmi e madhe. Tu është diçka interesant, por për cilën një arab, inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Këtu është mësimi i madh prej kalimit të natës dhe ditës. A e shikoni vëllezër sa shpejt kalon muaji i Ramazanit? Hajde të fillon dikush le të shpjegon sa ditë ka xhiru. Le ti përshkruan atë ditët. Kështu ishte dita parë, e dita vallahi pak më ndryshe, hiç vallahi. Krejta ti Allahu xhelleshanu ti parashtron sikur se kanë qenë një ditë. Namazin e natës, taravin që e ke fal, ajo është namazi i natës. Ai përshkruaj sa herë e fal. A mundesh me tregu hiç nuk din asgjë, vetëm se e fal. Por sa ato ditët a mund t'i radhitish njënën pas tjetrën ta shpjegojsh, prej kur ka hongë iftar, prej kur je përgadit me ardhën në xhami, kur ka ardhën në xhami, kur je fal, ke çu ke marr tekbir pas tekbiri, tekbir pas tekbiri, nuk din dot me i shpjegu. E Allahu thot, po çashtu është. Yuqallibu Allahu lejla wan nahar.
Allahu është ai i cili e sjell pas ditës natën, pas natës ditën e sjell. Kjo shkon shpejt, thot Allahu. Ama kush merr këtu mësim, inne fi dhalike le'ibra, këtu marrin mësim vetëm ata të cilët e kanë menden dhe logjikën e shëndosh. Besimtari i cili thot, subhanallah sa shpejt kaloi Ramazani, kom me i kushtu rëndësi pas Ramazanit, me adhuru Allahun xheleshanu, me tjeni kujdesshëm ndaj kohës, mos me mshku koha huq pa vepra të mira, apo pa dhe një punë të hajrit dhe ndonjë punë e cila është e dobishme dhe kanë edhe tjerët dobi nga ajo punë. Po vëllezër të dashur, kështu kalon edhe imri, kështu kalon edhe jeta e njeriut, dhe vallahe, çdo ditë që e kalojmë, vetëm se i afrohena krijuesit ton Allahut subhanahu wa taala. Çdo ditë që kalon, vetëm se i afrohena tokës së mahsherit, i afrohena tokës së llogarisë, i afrohena momentit kur do t'i dalim para Allahut subhanahu wa taala. Edhe pse ti dhe unë kena plane, por dije vëlla i dashur, ajo e cila ka kaluar është më shumë se ajo që ka mbetur. Nëse e shikojmë këtu një numër i madh, elhamdulillah ka edhe rini, por një numër i madh i joni, duhet ta shohë se ajo që i ka kaluar është shumë më shumë se ajo që i ka mbet, dhe ajo që i ka mbetur është shumë më pak se ajo që dhe me thonë se ajo që ka kaluar. Prandaj kur e takoj Hasanul Basriu, e takoj një person i cili i kishte bo 50 vite, por akoma ai jetonte sikur se nuk do ta takon Allahun xheleshanu, jetonte në një nuk ishte i kujdesshëm, jetonte në neglizhencë. Ki e priti, tha sa vite i ki, tha i kom 50, tha ti që 50 vite e ke marrë rrugën drejt krijuesit ton, një ditë do ta takojsh ato. Po tha s'ka rrugdalje, ne jemi të Allahut dhe te Allahu do të kthehemi. Tha a e din kuptimin e kësaj fjalës? Tha po është shumë qartë. Të Allahut jemi dhe te ai do të kthehemi. Tha nga unë do ta shpjegoj. Çfarë kuptimi ka kjo fjalë? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nëse e din ti se je i Allahut, ai të ka kriju, dhe nëse e din ti që do të takohesh me Allahun, dije se atje ka pitje. Ato pitjet kërkojnë përgjigje, dhe ato përgjigje duhet të jenë të sakta. Po tha çka bëjmë, çka me bo, tha s'ka rrugdalje tjetër. Jo, tha ka rrugdalje shumë të mirë, tha unë do të tregoj. Nëse ti e përmison ato çka ka mbet, edhe 20 vite sa do të jetosh, ose 10, ose 20, ka Allahu xheleshanuhu me ta falë dhe të kaluarën që të kanë mbet. 50 vite i ke qenë kot, tash i përvishes punës. Tash i kthesh rrugës Allahut subhanahu wa taala, ashtu në atë mënyrë që të ka udhëruar. E nëse ti kështu vepron, përmisohesh dhe pendohesh, Allahu ka edhe tjetrën të kaluarën me ta shëndru në ibadet. Por nëse vazhdon kështu, ka Allahu xheleshanu me të marrë mpitje edhe për të kaluarën, edhe për të ardhshmen. Prandaj vëllezër të dashur, edhe se muaji i bekuar i Ramazanit ka kaluar, neve Allahu na thot në Kur'an, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Adhuro Zotin tënd derisa të vjen vdekja. Ne nuk jemi vetëm musliman të muajit të bekuar të Ramazanit, ne nuk jemi besimtar vetëm në muajin e bekuar të Ramazanit, ne jemi besimtar 12 muaj e sa javë ka dhe 24 orë, ne jetojmë për me e kënaq Allahun subhanahu wa taala, kur Allahu i tha krijesës më të mirë, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu ana awwalul muslimin. Thuaj o Muhammed, mësoj dhe umetin ton, namazi, sakrificat, jeta, vdekja, të gjitha këto i takojnë dhe të gjitha këto i bëj për hir të Allahut xheleshanu. Nuk ka të adhuruar tjetër me merit përveç Allahut. Mu për këtë jam adhuruar, të adhuroj Allahun, të besoj ato me tauhid dhe të jem prej besimtarve i pari, i cili vrapon në punë të hajrit, vrapon ati ku e kënaqen Allahun subhanahu wa taala. Me ka që përfundoj khutbën e parë, e qulu qouli hadha wa astaghfirullah.